Unë kisha aq emocione sot, kur takova mamin e Indrit, gati sa kisha kur takova vllajin, kur më erdhi vllai. Ua, po normal do ti. Nuk Hajde lejojnë pra! çunat Lejojnë këtu. çunat këtu. Ishte Nuk më e lexon thonë. tabelën jashtë ndalojnë çunat? Ta shkruaj nesër. Hajde, ik tani se kryefermerja ka nevojë për Shkruaj nesër, do e shkruajmë vërtet nesër. një Qetësi. kështu. Erdha me ju thanë natën e mirë. Ah, natën e mirë, po kur thrita unë këtu, Po s'erdhe pra, ti. edhe e, mirë që s'erdhi Humbe një atëherë, super po show. sot janë gjithë krevatet bosh edhe të pastra. Po. Hajde pra. Me fjetë tu? Po, Jo, më jo vetëm goca. Më ku, më dy kujt, nuk e jam. po janë të larë pra. Ja, ma se janë nëj dikujt, nuk Shiko, du. kur vinë ata do pastrojnë Po prapë. flet e imi ti. S'do as të imi. Ua, Po, iku, po, okej. dëshira ime për të fjetur rehat Po jo me iku. zor. Po jo, mos po kuptoj ti, unë flej te joti, E, unë Ti do flen fle te i këtu, tjetër? te Adi. po. Po janë të pastër, janë të, shp- të larë, të shplarë. Shplarë. Po e për i pare i hekun fill për aty. Mirë, mirë, ik fli te krevati jot Tu pra. me që shtrotin të me dek.